arti gatimit, sultjash. Për këtë mëlsir, na nevojiten 500 ml qumësht, 200 ml uj, 200 g oriz, 100 g sheqer, arom vanilje, kanel, lëkura limoni. Si fillim, hedhim ujë në një enë dhe shtojmë pas orizin. Duhet kemi parasysh që orizin duhet ta shplajmë me ujë të rrjedhshëm më parë. Recetën e plot e gjeni në faqen artigatimit.com. E trazojmë dhe pas disa minutash duke mbajtur zjarrin të ngadalt, shtojmë sheqerin. E trazojmë përsëri dhe lëmë disa çaste të tjera. Më pas, shtojmë qumështin. Arti gatimit është edhe në Instagram. Na ndiqni për të parë fotot e reja që publikojmë. Shtojmë lëkurat e limonit dhe një shkop kanell. E trazojmë dhe e lëmë gjithmonë në zjarr të ulët derisa orizi të marrë val dhe masa të trashet. Për mos të humbur videot e reja, ju ftojmë të abonohuni Falas në kanalin tonë në YouTube. Shtypni mi zilen për të njoftuar të parët me recetat e reja. Hedhim aromën e vaniljes dhe e trazojmë të gjithë sultjashin. Nëse keni përshtypje, sugjerime apo diçka të paqartë në procesin e recetës, ju ftojmë të shkruani në hapësirën e komenteve më poshtë. Heqim shkopin e kanellës dhe lëkurat e limonit. Sultjashi është gati. Më pas e hedhim në prenë të vogla. Sipër shtojmë kanell, çokoladë ose arra të grira. E lëmë të ftohet dhe e shërbejmë. Ju boftë të mirë. Për më shumë receta, vizitoni artigatimi.com.